Kovacevski jep dorëheqje por thot se do të jetë sërish kryeministër, vëmëroja përsëri të qëndrimin për të mos votuar qeverinë teknike të Talat Xhaferit. Arben Taravari i flet për takimin me Kurtin e Ramën, tha se tema ishte se si Maqedonia e Veriut të mbaj orientimin europian. Krerët qeveritar përurojnë asfaltimin e magistrales të Shkup, Blac, opozitarët kritikojnë vonesën për autostradën. Shqiptohet vendimi për Llaskarcën, 39 vjet burg për të akuzuarit për aksidentin fatal të autobuzit. Shikues të nderuar, përshëndetje. Sot ishte dita e fundit e qeverisë drejtuar nga Dimitar Kovacevski, pasi dorëzoi dorëheqjet në kuvend. Kovacevski tha se janë krenar për punët që kanë kryer. Tha se pas zgjedhjeve shumica aktuale do të jetë sërish fituese, ndërsa ai do të jetë kryeministër. Ndërkohë sot pritet të jap dorëheqje edhe kryetari i kuvendit të Talat Xhaferi, i cili pritet të jetë kryeministër i qeverisë teknike. Dimitar Kovacevski përfundoi mandatin e tij si kryetari i qeverisë së RMV-s. Kryeministri Kovacevski dorëheqjen e tij në kuvend e dorëzoi para dite dhe me këtë rast u shpreh se ndihet krenar për punën që e ka bërë dhe thosë se njësoj duhet të ndjehen edhe të gjithë ministrat, zëvendësat edhe të gjithë shërbimet e institucioneve. Vlerësoj se jemi kujdesur për të gjithë, vlerësoj se bëm gjithçka që duhej për t'i ruetur vendet e punës, për t'a ruetur likuiditetin e kompanive, siguruam t'ardhura për kategoritë më të rrezikuara qytetarëve, nuk lejuam rritje drastike të çmimeve, nuk lejuam restriksionet e energjisë elektrike, nuk lejuam rritje enorme të çmimeve të derivatave të naftës e ulëm inflacionin. Vlerësoj se gjithë ministrat, zëvendës ministrat dhe shërbimet në gjitha institucionet duhet të ndjehen krenar për atë që është bërë këtë periudhë. Kovacevski u shprej bindur se më 9 maj, qeverin do të udhëheqë sërish ai, edhe kjo shumicë parlamentare. Të premten është caktuar seanca në të cilën do të konstatohen ndorëheqja e qeverisë dhe e krye parlamentarit. Në të njëjtën ditë do të zgjidhet kryetari i ri i parlamentit, që do të jetë Jovan Mitrevski, nga LSDM. Qeveria teknike duhet të votohet të dielën, pasi përkon me numërimin e 100 ditëshit të parambajtjes së zgjedhjeve parlamentare. Vëmëroja ka bërë publik emrat e dy ministrave dhe tre zëvendës ministrave që do të marrin pjesë në qeverinë teknike. Megjithatë, partia opozitare ka përsëritur qëndrimin se ata nuk do ta votojnë qeverinë teknike, e cila do të udhëhiqet nga një kuadër i BDI-s. Ndërkohë, kryeministri i dorëhequr Dimitar Kovacevski në disa raste ka thënë se në qoftë se VMRO nuk e voton në qeverinë teknike, pozitat e tyre do të mbesin të zbrazëta. Ministri punëve të brendshëm Panche Toshkovski, ministri punës dhe politikës sociale Gjoko Velkovski, zëvendës ministre e financave Elena Petrova, zëvendës ministri shoqërisë informatike dhe administratës Stefan Andonovski, zëvendës ministri bujqësisë, pyllëtarisë dhe ujrave Cvetan Andonovski. Këto janë propozimet e opozitës VMRO-DPMN për qeverinë teknike. Këto vendime VMRO i shpalosi pas mbledhjes së komitetit ekzekutiv, pas të cilit nën kryetari i partisë Tim Çomucunski përsëriti vendimin e VMRO-s se ata nuk do ta votojnë qeverinë teknike. Ne nuk do të votojmë për mbështetje të qeverisë, të cilën e udhëheq figurë që është propozuar nga ana e BDI-s. Propozimet tona, gjithësisht detyrimin ton ligjor, në pajtim me ligjin për qeveri, do të realizojmë. Pra, ne japim propozimet tona për dy ministra dhe tre zëvendës ministra, por mbështetje deputeteve tanë, sipas vendimeve të organeve të partisë, për atë qeveri nuk do të ketë. Kuadrot e VMRO-së LSDM-ja i quan të dobta. Një pjesë e kandidatëve të propozuar për qeverinë teknike janë miqtë të ngushtë të Christian Miskoskit, një pjesë janë nga kohe Nikola Gruevskit, për të cilët ka përndjekje penale, një pjesë janë ish funksionar të qytetit të Shkupit, por asnjëri nuk ka asnjë rezultat pas vetes. Kryeministri i dorëhequr Dimitar Kovacevski në disa raste ka thënë se në qoftë se VMRO nuk e voton qeverinë teknike, pozitat e tyre do të ngelen të zbrasta.
Pozicionimi Aleancës për Shqiptarët vlerësohet i rëndësishëm për krimin e koalicioneve parazgjedhore. Kryetari i partisë Armen Taravari ka deklaruar se do të respektojë vendimin e kuvendit të qendror të partisë. Taravari deklaroi se AŠ nuk do të pranoj asnjëherë të jetë pjesë e një qeveria e cila kundërshton ndryshimet kushtetuese. Kryetari i Aleancës për Shqiptarët Armen Taravari deklaroi se ai personalisht do të pajtohej të bëj koalicion me BDI-n në rast se kuvendi qendror i partisë vendos për këtë. Unë respektoj vendimin e organeve partiale. Sidoqoftë që vendoset kuvendi, ashtu është pa diskutim, nuk është tash për bëjë diskutim. Ari theksoi se Aleanca për Shqiptarët nuk do të pranoj asnjëherë të jetë pjesë e një qeverie e cila kundërshton ndryshimet kushtetuese dhe është kundër rrugës evropiane të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Unë e di diçka që Aleanca për Shqiptarët, plasë Aleanca për Shqiptarët, nuk do të jetë pjesë e një qeverie e cila është kundër ndryshimeve kushtetuese dhe kundër rrugës evropiane të Maqedonisë. Nuk mund të plasë për parti politike shqiptare, kurse për atë kush do tjetë në qeverinë ashme atë vendosë sovranë, si të ka, ditën e vëzhetëve, në tjetë. I pyetur se qka bisedoj në takime me Kryeministrin e Kosovës Albin Kurti dhe të Shqipëris Edi Rama, Taravari tha se i kanë biseduar çështjet aktuale politike në të gjitha shtetet, por edhe rajonin. Kryesisht tema ishte se si Maqedonia e Veriut të lëviz dhe mbaj orientimin europian. Kështu që mund të them se biseda ishte shumë konstruktive. Kemi biseduar në drejtim të bashkëpunimit mes shteteve të rajonit. Biseduam edhe për zgjedhjet, por jo për ndonjë sugjerim konkret, tha Taravari. Ambasadoria amerikane në Shkup, Angela Aguilera, ka thënë se amerikanët nuk kanë ndonjë informatë specifike për tentativë të shërbimeve ruse për të ndikuar në zgjedhjet e ardhshme në Maqedoninë e Veriut. Megjithatë, diplomati amerikane deklaroi se gjithmonë ka vend për të besuar se ka hapësirë për të dyshuar për ndikimin rus. Pasi kanë mbetur edhe pak muaj deri në zgjedhjet presidenciale dhe ato parlamentare, ambasadori amerikan në vend Angela Aguilera ka deklaruar se nuk ka njoftim për ndonjë tentim specifik për ndikim rus në zgjedhjet e ardhshme në Maqedoninë e Veriut, por ajo shtoi se beson që gjithmonë në vend ekziston influenca ruse. Aguilera tha se është e rëndësishme që qytetarët u parashtojnë pyetje kandidatëve para se të votojnë. Nuk jam e njoftuar për ndonjë influencë specifike siç e përshkruani. Besoj që është aty sepse në përgjithësi është në këtë rajon, por më rëndësishmja siç shkojmë drejt kësaj periudhe të zgjedhjeve, është që qytetarët e këtij vendi të parashtrojnë pyetje, deri tek kandidatët dhe gjatë votimit të reflektojnë prioritetet e tyre në vazhdimin tutje, për mua kjo është më rëndësi. Këtë deklaratë ambasadori e Shebasi bëri gjatë takimit që kishte me ministrin e Arsimit dhe Shkencës Jetën Shaqiri, ku nënshkruan memorandum për vazhdimin e zbatimit të programit të Fulbright për shkëmbim akademik, i cili ka histori tani më 77 vjeçare. Aguilera theksoi se Sheba mbështet fuqishëm arsimin në Maqedoninë e Veriut. Në fund të tij të mandatit 4 vjeçar, presidenti Stevo Pendarovski ka zgjedhur që të vizitojë Kosovën, ku theksoi se gjetja e zgjidhjeve për çështjet e hapura përmes dialogut dhe mirëkuptimit të ndërsjellët është me rëndësi të madhe për stabilitetin e Ballkanit Perëndimor. Ndërkohë, presidentja e Kosovës Vjosa Osmani theksoi se shqiptarët në Maqedoninë e Veriut janë urë lidhëse ndërmjet të dy shteteve dhe shtyllë e stabilitetit. Presidenti Stevo Pendarovski në kuadër të vizitës së tij të punës në Republikën e Kosovës ka takuar sot në Prishtinë Kryeministrin e Kosovës Albin Kurti dhe presidenten Vjosa Osmani. Në takim u bisedua për bashkëpunimin ndërmjet dy vendeve, ku vlerësua se të dyja vendet ruajnë marrëdhënie dhe bashkëpunim dypalësh pozitiv dhe konstruktiv, me dialog të hapur në të gjitha nivelet, njoftuan nga zyra e Pendarovskit. Shkëmbyem mendime dhe informacione për situatën aktuale në rajon, duke përfshirë edhe dialogun Beograd-Prishtinë. Në këtë kontekst, në kushtet e krizave të shumta dhe sfidave të sigurisë në nivel global, gjetja e zgjidhjeve për çështjet e hapura përmes dialogut dhe mirëkuptimit të ndërsjellët është me rëndësi të madhe për stabilitetin e Ballkanit Perëndimor. Nga zyra e presidencës, presidentes së Kosovës Vjosa Osmani, njoftuan se Osmani rikonfirmoi përkushtimin për vazhdimin e marrëdhënieve të shkëlqyeshme me Maqedoninë e Veriut.
Shkëmbyem mendime dhe informacione për situatën aktuale në rajon, duke përfshirë edhe dialogun Beograd-Prishtinë. Në këtë kontekst, në kushtet e krizave të shumta dhe sfidave të sigurisë në nivel global, gjetja e zgjidhjeve për çështjet e hapura përmes dialogut dhe mirëkuptimit të ndërsjellët është me rëndësi të madhe për stabilitetin e Ballkanit Perëndimor. Pendarov sjeri konfirmoi mbështetjen e tij për aspiratat euroatlantike të Kosovës, duke theksuar se si antare e NATO-s, Maqedonia e Veriut mbështet politikën e dyerve të hapura të aleancës dhe jep një kontribut aktiv në mbështetjen e paqes në Kosovë përmes pjesëmarrjes në misionin e KFOR-it. Përfaqësuesit qeveritar morën pjesë në përurimin e magistrales Shkup-Blac. Zëvendës kryeministri Artan Grubi tha se edhe 2 kilometrësh i fanshëm i autostradës Shkup-Blac brenda 2 javëve do të duhet që të kryhet dhe të vijohet edhe me shpalljen për 10 kilometra të tjera. Përfaqësuesit qeveritar kanë marrë pjesë në ceremoninë e përurimit të asfaltimit të magistrales Shkup-Blac. Zëvendës kryeministri Artan Grupi thotë se janë në përfundim të realizimit të disa projekteve. Ai bën të ditur se edhe 2 kilometrësh i famshëm i autostradës Shkup-Blac brenda javës do të duhet që të kryhet dhe të vijohet edhe me shpalljen e 10 kilometrave të tjerë. Një revolucion të paparë ka bë kjo qeveri në këto 3 vite gjysmë, gati 4. Në infrastruktur dhe kjo po dëshmohet edhe nga kompanit e ndërtimit, edhe nga autoritetet vendore, edhe nga mediat, po edhe nga qytetarët. Andaj duhet falemderoj shumë edhe Ministrin e Transportit, edhe Drejtorin e Rrugëve dhe ti përgëzoj për punën e bërë. Gjithashtu, Ministri i Transportit dhe Lidhjeve, Blagoj Bojvarski, tha se lidhja regionale me fqinjëtan për ata është shumë e rëndësishme. A i theksoj se edhe në të ardhmen do të punojnë në investimet të dila kapitale, me qëllim të zhvillimit rrugor të vendit tonë. Duhet i përshëndes kontraktorët dhe organin mbikëqyrës të cilët kanë punuar shumë gjatë periudhës së kaluar në rehabilitimin e kësaj rrugë shumë të rëndësishme dhe fitim prurëse për lidhjen mes Maqedonisë Veriut dhe Kosovës. Është rrugë shumë frekuentuese dhe është një lidhje domethënëse. Nga ajo që është punuar, është rehabilituar e tërë kjo pjesë e rrugës. Kemi garë të ri elastik, zgjerim të pjesërishëm të rrugës, sanim të tuneli dhe gjithashtu me këtë përmirësuam edhe sigurinë në këtë rrugë dhe kjo është një nga 4 rrugët që çojnë deri tek pikat kufitare. Ndërkohë, edhe drejtori i ndërmarrjes publike për rrugë shtetërore e ju për Rustemi njofton se është bërë edhe zgjerimi i rrugës në disa vende, që është 7.7 metra, dhe se prioriteti i tij ka qenë rikonstruimi dhe rehabilitimi i të gjitha rrugëve që çojnë në pikat kufitare. Gjatësia kësaj rrugë është 10 kilometra, gjerësia e rrugës në disa vende është bërë edhe zgjerimi i rrugës, që është gjerësi prej 7.7 metra, pasi që besojmë se rehabilitimi dhe infrastruktura e mirë që lidh me të gjithë fqinjët tanë ndikon në zhvillimin ekonomik, rritjen e bizneseve dhe njëkohësisht edhe turizmin rajonal. Drejtori gjithashtu thotë se nuk do të ndalen me kaq dhe se do të vazhdojnë edhe për vitin 2024. Shumë shpejt do të lëshojnë 2 kilometrshin e parë të autostradës, e cila është duke u përfunduar dhe thotë se janë në procedura sipas rregullativës së Bankës Europiane për Zhvillim dhe Konstruim për zgjedhjen e kompanisë ndërtimore dhe mbikëqyrjen e 10 kilometrshit të autostradës Shkup-Blac. Edhe aktivistë të opozitës shqiptare sot kanë qëndruar në Blac, por këto jo për të pururuar, por për të kritikuar pushtetin për zvarritjen e ndërtimit të autostradës Shkup-Blac. Opozitarët thanë se për 2 kilometrat e para të autostradës janë harxuar 30 milion euro dhe kanë kaluar 4 vjet, ndërsa rruga nuk është ndërtuar. Aktivistë rinë nga Lidhja Evropiane për Ndryshim me pankarta në duar, ku shkruhej bolmo 2 kilometra 30 milion euro, mare 2 kilometra për 4 vjetë, kanë ironizuar qeveritarët të cilët ishin disa metra mëtej për të përruruar rekonstruimin e magistrales. Fari Senin Galen, duke parashtruar disa pyetje publike për funksionarët shtetror, tha se për 2 kilometrat e para të autostradës janë harxuar 30 milion euro dhe kanë kaluar 4 vjetë, ndërsa rruga nuk është ndërtuar. Pyesim, sa vite nevojitën që të ndërtohet apo të përfundohet ndonjëherë kjo rrugë? Sa euro do të ndahen prej buxhetit, sa do të kesh përdorën dhe sa do të vjedhen prej anës jush? Duke pasur parasysh këtë dinamik të kësaj qeverie të dështuar dhe të korruptuar, ku 2 kilometra punohen 4 vjet dhe nuk përfundojnë,
Pikpyetja është se fëmijët tan a do të mbërin ta gëzojnë përfundimin e tërësishëm të kësaj rruge. Nga Alen gjithashtu pyesin publikisht se përse kjo rrugë është e zvaritur kaq shumë. Sipas tyre, kjo bëhet me të vetmin qëllim, pasi siç tha Hiseni, kjo është dëshirë e BD-s që në çdo cikël zgjedhor të promovoj këtë rrugë. Far Hiseni shtoi se kjo rrugë do të përfundojë, por jo me këtë qeveri. 5 vjet pas aksidentit autobuzit në Laskartës, ku humbën jetën 16 udhëtar, kurse 35 prej tyre morën lëndime të rënda, sot janë dhënë dënimet për të akuzuarit për tragjedinë. Shoferi i autobuzit Manuel Trufinovski u dënua me 14 vjet burg, kurse me më pak pronari i durmotursit Durmish Beluli me 4 vjet burg. Ndërkohë familjarët thanë se është dashur që fajtorët për këtë tragjedi të marrin dënime më të larta. 39 vjet burg për të akuzuarit në rastin e aksidentit fatal në Laskartës. Me më së shumë të vjet u dënua shoferi autobusit Manuel Trifunovski, gjegjësisht me 14 vite burg, kurse me më pak, pronari durmotursit Durmish Behluli, me 4 vite burg. Remzi Miftari për gjegjes për transportin u dënua me 6 vite burg, ndërsa me nga 5 vite burg u dënuan Igor Georgievski, Goran Dukovski dhe Jane Bovarovski, të punësuar në stacionin për kontrol teknik. Për qëmërit e prokurorit publik të Lëndës ishin që dënime të mos ishin minimale, por thot se këto vendime do t'i rishikojnë. Sigurisht që prishmërit tona ishin që dënimet nuk do t'i afroshin dënimit minimal për këtë vepër penale, që është nga 4 deri më 20 vite. Sigurisht që do të rishikohen këto vendime, pasi halka kryesore përgjegjësisë sigurisht që është udhëheqësia, dhe shpresoj që në të ardhmen asnjëherë nuk do të jemi dëshmitar të një tragjedie të këtill. Të pakënaqur nga këto vendime mbeten edhe pala e dëmtuar, gjegjësisht familjarët e të lënduarve dhe viktimave. Ata thonë se kanë pritur që të shqiptohen dënime maksimale, marrë parasysh se shumë persona kanë vdekur dhe shumë të tjerë janë lënduar rënd. Si të jemi të kënaqur? Ne kemi pritur që të akuzuarit të marrin dënime maksimale. I akuzuari i parë dënohet me 4 vite burg, kurse 16 persona kanë humbur jetën, 35 të lënduar rënd. Mendoj se këto dënime ishin në minimalet që mund të ishin shqiptuar. Të gjithë involvuarit duhet të merrnin dënime maksimale. Për ndryshe 13 shkurti i vitit 2019 ishte ditë fatale për 51 pasagjerët në autobusin e durmotursit, i cili qarkullonte në relacionin Shkup-Gostivar. Rreth orës 17:00 autobusi u përmbys në autostradën Tetov-Shkup afër fshatit Laskartës. Autobusi humbi kontrollin dhe ra në Humnir, pasi theu gardhin mbrojtës në autostradë. 16 udhëtar humbën jetën, kurse 35 prej tyre morën lëndime të rënda. 1 milion euro donacion nga ambasada amerikane përmes komandës europiane të ushtrisë amerikane janë shfrytëzuar për të ndërtuar qendrën e transplantit të qelizave staminale hematopoetike, e cila është përuruar sot. Ministri i Shëndetësisë Fatmir Mexhiti deklaroi se kjo mundëson edhe qytetarëve të Maqedonisë së Veriut që të marrin shërbimet nga qendrat më të bashkohore të këtij lloji në botë. Në klinikën universitare të hematologjisë, sot do bëhet hapja e qendrës së transplantit të qelizave staminale hematopoetike. Qendra është donacion i ambasadës amerikane, e cila përmes komandës evropiane të ushtrisë amerikane e kanë mbështetur financiarisht ndërtimin me 1 milion euro. Ministri i Shëndetësisë Fatmir Mexhiti në fjalimin e tij tha se me këtë investim të konsiderueshëm shënohet fillimi i punës i këtij reparti të ri, i cili do të ju ofrojë pacientëve kushte trajtimi ashtu si që tha i, ofrohen nga qendrat më bashkohore të këtij lloji në botë. Kapaciteti i ri, së bashku me metodët, më bashkohore të trajtimit dhe kujdesit mjekësor, i mundëson klinikës të shërbej jo vetëm shëndetësisë publike, por në të njëjtën kohë vendos atë në krye të qendrave më të rëndësishme për trajtimin e smundjeve hematologjike në rajon dhe më gjërë. Me repartin e ri, porrisim kapacitetin për këtë qëllim. Në vit do të trajtohen së paku 50-60 pacient nga vendi dhe 10-15 persona nga vendet fqinje, të cilat deri më tani objekti nuk kishte kapacitet hapësinor për t'i pranuar. Drejtoresha e klinikës hematologjike Irina Panofska-Stavridis tha se kjo është një qendër regionale për transplantime e cila përveç pacientëve nga vendi do t'i trajtoj edhe pacientët nga rajoni, si dhe për t'i përmbushur nevojat e qendrës. Janë të parapara edhe 30 punësime të reja.
ima kapacitet daleko i... Kapaciteti i ri ka mjetet mjekësore më bashkokohore me të cilat mund të trajtohen 120 pacientë të ri në vit. Lirisht mund të them se u bëm qendër regionale për transplantime, cila përveç të siguruarve në RMV, ka kapacitet të trajtoje edhe pacientë nga Kosova, Mali, si Bosnjë-Hercegovina dhe Shqipëria, vende ku këto intervenime akoma nuk janë të pranishme. Për nevojat e kësaj qendre janë të planifikuara edhe 30 punësime të reja të kuadrove mjekësore. Transplantimi qelizave staminale hematopoetike paraqet ndërhyrjen biologjike më komplekse në mjekësinë njerëzore, gjatë së cilës qelizat staminale të pacientit zëvendësohen me qeliza staminale të një dhuruesit të shëndetshëm, të cilat mund të kurojnë sëmundjet hematologjike malinje më të rënda. Zëvendës ambasadori amerikan Erik Mayer tha se SBA gjithmonë është angazhuar për të ndihmuar Maqedoninë e Veriut. Ai theksoi se për këtë projekt po punohet për rreth 3 vite. Ky projekt është duke u rinovuar prej rreth 3 vitesh, kështu që ne jemi veçanërisht të entuziazmuar kur e shohim të përfunduar, sapo vizituam objektin dhe do të doja të theksoja disa gjëra që qeveria amerikane dhuroi afërsisht $1 milion për këtë rinovim. Në vitet e fundit, vetëm në sektorin e shëndetësisë, qeveria amerikane përmes zyrës së bashkëpunimit të mbrojtjes ka dhuruar rreth $6 milion në sektorin e shëndetësisë dhe këtu përfshin edhe pajisjet mjekësore dhe gjëra të tjera që i ndihmojnë në mënyrë direkte njerëzit në Maqedoninë e Veriut. Ndihma jonë shkon edhe për te sektorit shëndetësor. Drejtoresha Klinikës Hematologjike Panofska njoftoi se nga viti 2018 deri më tani janë kryer 32 transplantime. Ajo tha se shpreson që nga sot ky numër të dyfishohet. Vazhdojmë me lajmet e rajonit. Autoritetet e Kosovës kanë njoftuar të njëjtën se e kanë hequr një billboard në Zveçan me fotografi të personaliteteve të ndryshme, përfshirë presidentin e Serbisë dhe Rusisë, me arsyetimin se nuk do të lejohen simbolika të personave që kanë qasje agresore ndaj Kosovës. Lajmin e ka bërë të ditur ministri i punëve të brendshme i Kosovës, Xhelal Sveçla. Përveç presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić dhe atij rus Vladimir Putin, në billboard janë parë edhe fotografi të tenistit serb Novak Djokovic, kirurgut serb Zoran Krivokapić, diplomatit Jugoslav Kostić, ish drejtorit të zyrës për Kosovën në qeverinë e Serbisë Marko Djuric dhe kryetarit të Komitetit të Republikës Serbska për ndihmë për serbët në Kosovë Milorad Arlovit. Të gjithë janë shpallur më parë qytetarë deri nga Zveçani, një prej 4 komunave me shumicë serbe në veri të Kosovës. Një set persona u vran dhe 150 persona u plagosën si pasojë e sulmit të ushtrisë izraelite ndaj palestinezave që prisnin kamion me ndihmë humanitare në qytetin e Gazës. Okupuesi izraelit kreu një masakër të re kundër mira njerëzve të uritër që prisnin ndihmë humanitare në Gaza, njoftoi Ministria e Shëndetësisë. Vjetra të lënduar janë në gjendje kritike dhe janë sjellë në spitalin Al-Shifa, i cili është jashtë të shërbimit. Ministria e Shëndetësisë deklaroi se ekziston shqetësim se numri i vdekjeve do të rritet. Drejtori i përgjithshëm i Organizatës Botërore të Shëndetësisë tha se bombardimet e rënda dhe vrasja e civilëve që vazhdojnë në Khan Yunis në jug të rripit të Gazës janë të tmerrshme. Për të dytën ditë radhazi u ndërprej fjalimi i presidentit amerikan Joe Biden në aktivitetin zgjedhor ku mori pjesë nga protestuesit pro-palestinez. Një ditë pas si fjalimi i presidentit Biden në një ngjarje zgjedhore që ai mori pjesë në Virginia u ndërprej vazhdimisht nga protestuesit pro-palestinez, e njëjta gjë ndodhi edhe në kryeqytetin Washington. Protestuesit që ngritën zërat e tyre gjatë fjalimit të presidentit Biden në ngjarjen e sindikatës së prodhuesve të automobilave i kërkuan Bidenit për një armë pushim në Gaza. Nga ana tjetër, një grup protestuesish janë mbledhur para hotelit ku është zhvilluar ngjarja. Fjalimi i Bidenit në një takim zgjedhor që mori pjesë në Virginia një ditë më parë u ndërprej në mënyrë të përsëritur nga demonstruesit pro-palestinez, duke brohuritur me parulla ndalo financimin e genocidit.
Kremlini ka akuzuar sërisht Ukrainën për rrëzimin e një avioni ushtarak rus që tha se po barte 65 ushtar Ukrainas të kapur gjatë luftës. Ata më 24 janar po transportoheshin me avion për këmbim të Burgosurish. Presidenti Ukrainas Vladimir Zelenski bëri thirrje për një hetim ndërkombëtar të këtij rasti. Avioni u rrëzua në rajonin e Belogorodit pranë kufirit me Ukrainën. Rrëzimi i aeroplanit transportues ushtarak, zëdhënësi i Kremlinit Dimitri Peskov, e quajti akt monstruos. Megjithase, Moska ende nuk ka treguar ndonjë provë që ai u rrëzua nga një raketë ukrainase apo që ushtarët ukrainas ishin në bord. Derisa nuk tha se kush e rrëzoi avionin, Zelenski tha se duhet të vërtetohen të gjitha faktet. Shteti ynë do të insistojë për një hetim ndërkombëtar. Shikues të nderuar, këtu përfundojmë edicionin informativ të lajmëve. Ju faleminderit për vëmendjen dhe bashkë mirë pafshim.